Lagja 13 është nga lagjet më të mbipopulluara gjatë stinës së verës. Plazhi e njohur si një zonë turistike, sjell gjatë muajve qershor, korrik dhe gusht, një numër të madh pushuesish. Banesat dhe hotelet përgjatë brejdetit mbushen plot, por jo vetëm ato, pasi shtimi i numrit të pushuesve sjell edhe rritjen e numrit të automjeteve që qarkullojnë në këtë zonë. Ata që kanë punën më të vështirë kryesisht gjatë këtyre muajve janë uniformat blu. Nga drejtoria e policisë qarku Durrës, i është kushtuar një rëndësi e veçantë taksit rrugor nga ora e Dajlanit në Plepa. Ku thuajse në çdo kryqëzim të saj qëndrojnë policë, të cilët pavarësisht temperaturave të larta, janë të detyruar të përkushtojnë punës dhe të qëndrojnë në gatishmëri 24 orë. Prezenca e uniformave blu përgjatë këtij aksi sjell më tepër përgjegjshmëri tek drejtuesit e automjeteve, të cilët të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, por ka dhe nga ata të cilët shkelin ndonjëherë këto rregulla, duke u shpërblyer në fund me gjob nga ana uniformave blu.